Publikimi i tezës anglishtes së maturës shtetërore për ministrën e arsimit të Viskushi është bërë nga e njëjta dorë që ka vepruar po kështu edhe vitin e kaluar, por garantoi maturantët se procesi vijoi normalisht pa u cenuar, pasi testi nuk a hyrë zgjidhur në provim. Fakti që teza del dhe deklarohet nga e njëjta dorë na bën të dyshojmë që është e qëllimshme dhe është inskenuar që më parë pikërisht për ta vënë në dyshim procesin. Por unë dua t'ju garantoj që masat janë marrë që të gjitha edhe nga ana e 7800 rreth 8000 administratorë në të gjithë vendin, po kështu me qendrat e provimit, po kështu me rregulloret, pavarësisht se testi ka dalë 30 minuta pas fillimit të provimit, nuk ka ndodhur që testi të hyjë i zgjidhur. Këtë vit është futur për hir të parë testi i digitalizuar për maturantët që kërkojnë të studiojnë për mjeksi të përgjithshme. Ministri Akushi u shpreh se nga fundi i pyetjeve ka rezultuar që nuk ka patur problematika dhe që synohet që testimi i digitalizuar të shtrihet edhe në degë të tjera për të garantuar transparencë dhe meritokraci.